Kjo është një betejë e vështirë. Ne kemi ditë këtë që ditë dhe pa. Është një betejë e vështirë se si që ju po e dëshmoni, ne edhe në aspektin teknik kemi vështirësi, se ne nuk i kemi lekte atyre. Sepse ne jemi njerëz zakonshëm këtij vend. Ne jemi si ju, ne jemi bitë tuaj dhe kemi ardhur këtu që të gjithë bashkë bëjmë bashkë pa ndryshojmë këtë vend. Ju këtu qovën, ku qova ka naft, më thoni ju sot, qëfar fitoni ju nga nafta ku qovës? Fitoni ngotjen, fitoni pasurin e atyre që pasurohen e bëjnë pushime dhe shtetit, po fëmi tuaj, ngeren e migrim, fëmi tuaj, vazhdoj miki me gomone, fëmi tuaj, nuk zgjohen në konakët tuaj, në shpit tuaja, e kjo duhet ndryshoj, se pasurit e këti vendi nuk duhet të shkojnë për një pakis njëzish, por duhet të jenë aty për të begatuar jetët tuaja, qerdet e fëmive tuaj, kopshet e fëmive tuaj, shkollat e fëmive tuaj, spitalet ku ju duhet kurojni, e ku fëmive tuaj duhet zhvillojnë jetën, duhet martojnë, duhet trashgojnë, e duhet gëzojnë, atë që të tana ka lënë dhurat, e kjo duhet bëhet me çdo kush. Këtu ka fermer, më thoni ju, çfarë fitojnë fermerët sot? Çfarë marrin pas fermerët sot nga shteti jonë? Ku shkojnë paratë e rimbursimeve? Në pesë duar, në ata të cilët u bëjnë votat, për mes dhunës, për mes blerës votave, ata të cilët janë shkaku, pse fëmijët tua i kinë emigrim, pse fëmijët tua nuk zgjohen mëngjes në pragje dhe shpive tuaja, e kjo duhet ndryshoj. Thonë në përditshmërinë e tyre këtu, Shqipëria ka ligje të mira, thonë, zbatohen, me gjasme, ky është një popull që nuk i do ligjet, ky është një popull që nuk i zbatohen ligjet e mira që ne kemi bërë. Themi sa të vërtetat më dha, 27 herë e ka ndrua ligjin për njojen, këthimin dhe kompensimin e pronave. Këta e kanë bërë, pse? Se duan që gjyqtarët, prokurorët, ata të cilët bere me politikë, deputetët, ministrat, kryeministrat, të rezultojnë trashëgimtarë e bëjnë pasunarë pasurive, të cilat nuk janë të tyre, por janë të shqiptarëve. Ka ligjet mira, thonë. Ka ligjet mira, thonë. Po ju jap një fakt tjetër. E tona nuk janë mira. Nuk është faj popullit që nuk zbatohen. E tartë të zakonshëm të këti vëndi. Po ta kapin duke pi lën narkotike në drejtimin automjetit. Është vepër penale, zotri. Dënohet dhe jo pak. Ndërkohë, një ministër që vendos për koncesionet, një kryeministër që vendos për fatet e vendit, deputetët që votojnë ligjet tona, gjyqtarët që marrin vendimet për ju, prokurorët që ngrenë akuzat për ju, kirurgët që u operojnë ju në salat e operimeve, mund të sisin kokain nga ndjezin dark dhe asnjë gjë nuk u thot ligji dhe asnjë gjë nuk u kërkon. Çfarë ligje janë këto? Këto janë ligjet që duhet ndryshuar. Nuk mundet zyrtarët e lartë këtij shteti, të cilët marrin vendime për fatet tuaja, të fëmijëve tuaj, të ardhmes tuaj, ti marrin këto vendime nën efektin e këtyre lëndëve. Ndaj ne duhet patjetër si shoq të kërkojmë fuqimisht që të miratohet ligj për të kontrolluar zyrtarët e lartë këtij shteti, për të mos pinë lëndë narkotike, sepse sot vendimet i marrin njerëz të gabuar. Janë ligjet e mira, thonë. Ligjet e mira në Shqipëri. Cilat ligje? Ato të cilat një njeriu që ka punuar 45 apo 40 vjet, japim pension 100.000 lek, 150.000 lek, 200.000 lek. Ndërkohë, surrogatove që shkojnë vetëm 2-3 muaj në parlament, u japim pension suplementar të përjetshëm. Nga dita që vinë në parlament e që ndrojnë jetë pa drejtë,
E kjo duhet ndryshon. Po pse jemi sot këtu? Jemi sot këtu për të kërkuar një bashkim të madh kombëtar, një bashkim të gjithë vullnetave të qytetarëve të këtij vendi, të qytetarëve të lirë të këtij vendi, për të kërkuar më në fund të hapet gara. Gara e cila mund të krijojë familjet tuaja mundësinë që të garojnë e më të mirë të na udhëheqin. Duke na udhëhequr më të mirët, ekonomia jonë do fillojë të begatojë. Fëmijët tuaj nuk do ikin në emigrim. Ju do shkoni tale e do merrni shërbimin e merituar. Pensionistët e këtij vendi do marrin pensione dinjitoze e nuk 500 lekshat. Studentët e këtij vendi do shkojnë në shkolla të mira e do marrin bursa për të mësuar e për të qenë nesër profesionist të mirë të këtij vendi, të bekuar nga Zoti, po të mallkuar nga ata të cilët jetojnë në dëshmëri. Po çfarë po kërkojmë tjetër? Po kërkojmë referendumet. Referendumi është koncepti bazë, instrumenti bazë që jep mundësi qytetarit zakonshëm. Po e vendimarrjen në nivel vendor e në nivel që referendumi është instrumenti juridik që shmang gjakderdhje në një vënd demokratik, që shmang përplasjen, që shmang djegjen e institucioneve, sepse për mes referendumit, kur ka ngërqe, kur ka për spalve, kur ka mos dakor të si, qytetarët demokratik, qytetarët e civilizuar, qkojnë ku të votimit dhe vendosin, cila është drejta, ka e pa drejta. Këta sot zonjë, ju jeni të aftë, ta mandatoni një qytetarë një pa vjet, që ta mandatoni një krye bashkiak gjatë 4 vjet, po jeni të pa aftë për të kontrolluar vendimet që ata marrin gjatë qeverisjes së tyre. Vetëm ata janë të aftë, ju jo. E kjo duhet ndryshoj, e ne duhet bëni bashkë për të ndryshuar. Po çfarë po kërkojmë tjetër? Po kërkojmë votën e emigrantëve. Bijve tuaj, vëzërve tuaj, motrave tuaj, ata të cilët kanë 30 e kusur vite që e mbajnë këtë me buk për shkak të një politike e cila e ka lënë këtë vend të hajë krima për sa kohë nuk marrë nga bijtë e bijat e jeta. E kjo duhet ndryshoj, se janë bijtë e këti vendi, kanë të drejta mbi këtë vend, investojnë në këtë vend dhe do të thehen një ditë në këtë vend, se është shtëpia e tyre. Po pse e kemi marrë këtë rrugë, që nuk është fare e letë? Ju e dini mirë sa e vështirë është të flasësh sot, të vërtetën tënde, e jo më të përballesh me këta. E kemi marrë këtë rrugë, se ne kërkojmë depolitizimin e administratës zgjedhore. Thonë një ndeshje, ku ata që luajnë, arbitrojnë dhe lojën. Më thonë një ndeshje, ku ata që luajnë, janë njëzit që vetë vullosin, vetë firmosin, vetë vendosin, vetë numurojnë, vetë zgjedhin, vetë votojnë, gjitha i bëjnë vetë. E kjo duhet ndryshoj, duhet të ndryshoj, që ky vend më në fund të ndryshoj. Do flasë dhe pak për frikën. Hasë në rrugë të këti vëndi frikë. Hasë frikë. Pak të një elite që e ka marrë pengë Shqiprin. Të bire bijave që ju besuat këto 30 vite. E që tashmë guzojnë, edhe të nga kërcënojnë me vëndet e punës, me kempët për invaliditet. Dhe vetëm për këto, ky sistem meriton të shëmet, e kjo duhet marrë fund. Nga ky shesh, i këty qytetit vjetër mira vjeçar, i bëj thirrje, çdo punojnë si të administratës, çdo drejtori, mos guxoni i prekni njerëzit, mos guxoni se do bëjmë shumë, do uqeveni këma këmës, nuk e mbani do të pengë Shqiprinë, se i ka ardhur koha të ndryshoj, i ka ardhur koha të demokratizohet. I bëj thirrje qytetarëve të zakonshëm të mbarë Shqipërisë, të gjithë forcën, gjithë guximin, të përballen, se ne e meritojmë të jetojmë me dinjitet, ne e meritojmë të jetojmë me dinjitet,
Shqipria bëhet dhe do ta bëjmë. Pas këtij takimi, ju ftoj të gjithë juve të shkoni në familjet tuaja, të flisni me fëmijët tuaj, me prindrit tuaj, me bashortet të afrim, niprit, mesat, të flisni me krushqin, të flisni në çdo vend me krushqin e shoqërin, të flisni me ata të cilët bëni biznes, të flisni me kolegët, e të përhapni këto ide, e të bashkoni në këto uragan, që do t'i vëpara se është i drejti, dhe më në fund këtë vend, do t'i drejtësin e kërkuar. Jemi shumë krenarë për këtë që po bëjmë. Për një arsye shumë të thjeshtë, sepse nuk po kërkojmë asnjë gjë për veten. Zero! Nuk po kërkojmë gjë për vete! Unë Adriatic Labaj, Edira, Ervis Qela, Dorian Bina, Dritan Hoti, Vasil Dajko, Eteva Merko e të tjerë, nuk po kërkojmë mandat deputeti sot, as mandate për ministra, as 8% qa, po kërkojmë dignitet, po kërkojmë garë, po kërkojmë referendume, dhe ne do t'ja dalim, se kjo është një drejt historike për popullin tonë. Dhe me që e kanë me rak, unë i sfidoj sërisht, 15 vite të rishet të lapaj, nga shto funksion publik, dhërin të bëjnë, ta gjimë përërin të bëjnë. Kjo është i bete e drejt, e për e tiro do vazhdoj dhe në fund, nuk ka më këtim prapa, por ju lutem e do në zemër, me gjithë shpirt, mos tali i vetëm, ju lutem, mos tali i vetëm, shumë tashme do bëjmë bashkëbisedim, ju jeni të lirë, bëni pjetje, ne do përgjigjemi, ju lutem ta dëgjojmë deri njëri tjetrin deri në fund, dhe në fund do takohemi, do përqafohemi siç e ka zakon traditën e mirë. Faleminderit. Në radhë, po. Mund të pjesni lirshëm çfarë të doni, ne përgjigjemi sa dim, sa mundemi. Ky është bashkëbisedim sepse stafi jon po mban shënime, sepse kur të vimë vitin tjetër do pasqyrojmë dhe këto në një program të plotë dhe të qartë për mënyrën se si mundet ky vend të ndryshojë përveç katër pikave. Faleminderit. Po e nderuar. Emrin e vendin. Unë quhem Roland Çara, jam nga Afro. Unë quhem Roland Çara, jam nga Vlora. Kam marrë këtu me dy djemtë e mi dhe me djalin e xhaxhait sepse doja sa më parë të isha pranë kësaj lëvizje kaq të vrullshme dhe në kohën e dur për Shqipërinë. Një pyetje kam unë. Një nga ngërçet më të mëdha që ka kjo shoqëri është ndarja e telefonit. Është ndarja midis që në kohën e mukjes nacionalistë dhe komunistë. Si do ta bëjmë për ta shëruar këtë plagë? Po përgjigjem unë për këtë. Ndarja e shqiptarëve në parti Dudu, ku gjyshi ka qëllojnë, nërsa gjyshi tjetër me partin e punës, duhet marë fund, nuk e bënd të ndeshëm një drejtor të korruptuar fakti se a i përket partis tënde. Një drejtor i cili është i djathë dhe vjedh lek nga leket tona, është i korruptuar për gjithë të djathë të majtër. Një drejtor apo minister i cili është i korruptuar, por është i majtë, duhet rezultoj i korruptuar për gjithë të majtër. Mos e trajtoni vullnetin tuaj si tifozlok, tifozloku në stadium, ndërkohë te vota dhe te qeverisja, vullneti dhe kontrata. Shikojni qeverisjen si një kontrat, që do të thot, ai që prish kontratën, kontrata zgjidhet. Populli ka të drejt ta prish kontratën në çdo kohë. Hape. Jo, hape. Zotëri si ka ardhë nga Vlora dhe falinderojmë. Kjo lëvizje ka për synim përmirësimin e sistemit, vendosjen e rregullave demokratike, reale demokratike në Shqipëri. Në Shqipëri mukja ka qenë ndarje ideologjike, pra që funksiononte në kushtet e një lufte dhe të dy përquajmë
platformave antagoniste ideologjike. Por, më e keqja është që ata që u thirrën drejtonin Shqipërinë këto 33 vjetë, kishin të njëjtat reminiscenca si përgjatë kohës së diktaturës dhe u reflektua në një ndasi, ndasi që mori dhe trajta për plasje sociale dhe viktima e madhe ishte populli, shoqëria shqiptare. Prandaj, katër parimet kryesore të kësaj lëvizje synojmë vendosjen dhe legjitimimin e rregullave të funksionimit të këtij sistemi të njërendit brendshëm institucional në Shqipëri. Meritokracia, përfshirje e popullit shqiptar në vendimet e drejtë për drejta, gara reale që nënkuptohet, siç e thash, meritokracinë, dhe një lojtar tjetër që janë listë, më thënë një aparat i depolitizuar do të garantojnë funksionimi real dhe një zhvillim të këtij vendi duke shmangur për plasjet primitive atavike të një karakter ideologjik që kemi përjetuar. Faleminderit. Po. Kush ka dëshirë të flasë, mund të çojë dorën për t'i afruar mikrofonin, ju lutem. Mi se erdhe këtu, jam në Aberati, isha pulaj, kam 4 vajza, i bera me shkollë të lartë, dhe qoftë nga Fadil Nasufi, edhe qoftë nga kryetari, i këtu i Beratit, nuk më ka dhe një farë zgjidhje për qështë i shkollës, që kam bërë 4 fëmijë të 3, i kam suar 6 shtetit. Si e si, nuk i ka dhe të drejtën e punës. E gjithmonë ka votuar, e asë njeri nuk ka dhe të drejtën dhe unë nuk kam besim asë të njeri, asë të tjetëri. Vetëm bajnë të arafet e tyre, e i marin pa shkollë, në vend të kalit, po vend komarin. E këte jam i sigur se kam bërë në përsyra. Unë dua një drejtësi, drejtësi e drejtësi. Jo është e iksi, ajo është me lieta, me të tëra e ka bërë shkollën, e ku vjen puna nuk e që do t'japi dhe e sora lasi që vërdat. Jam shumë i shqetsuar. Allah e Zotë i masë. Të rëndë e bëftë mirë. Amin. Gjaxi. Amin. Dhe një gabim ke bërti, Gjaxi, që e ke votuar. Dhe një gabim ke bërë që e ke votuar edhe pse... Një sekund. Ka respektojnë parë të gjë... Po. Okay, ten. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.